punar fund kjo dhe më pas duhet i themi realitetit ton. Realitetit njerëz që punojnë, njerëz që kanë ndërgjegje të pasta, njerëz që kanë vullnet për të luftuar fenomenet negative që nuk them që nuk janë pranishme në Kosovë, por që duhet me një çështje tjetër për zhvillu vendin. E qartë, jemi shumë pranë zgjedhjeve parlamentare të 2025-ës dhe shohim që mbasi jo zyrtarisht fushata ka filluar në forma të ndryshme. Do të bëj partia juaj, është gati për koalicione dhe sa gati jeni për këto zgjedhje duke prekur edhe elektoratin në teren? Lërë dëkëja që nga ardhja e Zotit Kurti në Qeverinë, kemi bërë ndryshimet në parti, do më dhënë kemi ndru kryetari në partijës, kemi ndru strukturat e partijës, kemi majtë zgjedhje të mrenshme, kemi konsolidu parti në gjdo segment të nevojshëm. Ne jemi të gatshëm, lërë dëkëja shumë e gatshëm që të shkojnë në zgjedhje. Kemi edhe programin të unjen, ndoshtë jemi partija vetë me politike, që kemi programin tashë disa muaj, edhe njerëzit e kanë dorë programin Rruga e Re. Ne nuk do të bëjmë koalicione paraprake me asë një parti politike, mund të bëjmë koalicione cilë bëjmë pjesë e listës tonë, por jo koalicione në dërmjet partive politike. Ne do të hymë të vetëme në gardë, ku si parti politike serioze, si që kemi qenë gjithëmonë dhe jemi të bindën që rezultatit do tjetë shumë pozitiv sa i që kemi marë në vitin 2021. Sa mandate do të mërëni si parti? Një projekcion për gjithë që me keni bërë? Ne normalisht ashtë jemi në punën tonë intenzive, por përpjekje tona janë që nërë 38 mos përfundojmë, absolutisht. Do më dhënë, ideja jo në është ne të këthemi edhe njëherë gradualisht në shtratin tonë politikë dhe më pas, sepse po e përsëris për disa të nëherë. Viti 2021 ka qenë viti eksperimental në Kosovë dhe jam i bindën që kur ma ai proces elektoral nuk do të përsëritet dhe nuk duhet të përsëritet. E qartë. Gjithmonë që kur caktua data e zgjedhjeve nga zonja Osmani, pra që konfirmua data zyrtare, ka patur aludime se mbase në një moment papritur mund të ketë edhe zgjedhjet parakoshme, një datë që mund të vijë nga momenti në moment. Sa është probabiliteti që të ndodhë që para datës zyrtare, tashmë të konfirmuar, mund të kemi dhe një datë për zgjedhjet parakoshme? Nuk e besoj. Nevoja për zgjedhjet parakoshme ka qenë moti, do më dhënë ka qenë disa vite më përpara, në si momenti kërë kemi pa që Zoti Kurti po ndronë kursin orientimit tonë dhe po preken bazat e aliancave tona strategike, një kemi kërku zgjedhje, kemi thonë që një duhet të shkojmë zgjedhje. Kjo logikë qeverisë dhe kjo mentalitet mund të afutë Kosovën në izolim dhe gjitha pëthojës ato që i kemi thonë e ka ndodhë. Tani më data është aktuar, data më në shkurë, të më nëjë që partitë politike janë në fazën ku po përgatitën se cila për zgjedhje, nuk besoj që ka dhe arsye tashmë, do me dhënë jemi futur në një proces ku 3-4 muaj janë paranesh, dhe asë mund të shpëtojmë gjë, asë mund të përmirësojmë gjë. Pra ndaj, krej që ka jemi tash jemi për në fazën ku do t'i bindim njerëzit, që jo vetëm qeveria Kurti, por kjo logik qeverisit Kosovë duhet të merë fund dhe duhet të mbetët si një, më them, si një relikt i skaluës edhe që kurz do të përsëritët. Kosova nuk është ajas njëherë të ndroj ose të eksperimentoj me orientimet e saj strategike. Gjithë që mund të bëjmë, ne mund të kemi dallime mbi politikat ekonomike, mbi politikat arsimore, mbi politikat shëndetësore, por orientimet tona strategike, rrëdhë vlerave përëndimore nuk gëzojnë dhënë e dëvën pikpytje. Fatkesisht, për dhe më për disa të nëherë, ky kryeministër me eksperimentet e ti e ka futë Kosovën në labirinthe me shumë të panjora. Por jam i bindu që më nëndë shkurë do të marrin fund të vektorë. Do të ketë nevojshme një koalicion, Zoti Kurti, për qeverisur nëse do të ketë shumicën e cilësuar? Një qeveri pa Zotin Kurti do të bënd të mirë Kosovës. Tani unë jam i bindu që asë kushme në Kosovës ka me arritë me marë votat me aftushme për të bërë vetë qeverin. Do mund ka ndodhë njëherë në historinë e Kosovës dhe zdo të ndodhë ma. Jam i bindu për këtë sepse edhe sistemi elektoral është bukur kompleks.